Kërcënoi dhe kanosi për jetën në rjetet sociale dhe vjet në pranga 44 vjeçari nga Korça, Adrian Kroj, ndërkohë që në muajin qershor të këtij viti është arrestuar nga policia si i dyshuar për të njëjtën vepër penale edhe Kreshnik Aliaj. Burime zyrtare bëjnë me dije se specialistët e sektorit për hetimin e krimeve të rënda, si rezultati një hetimi të kryer për disa muaj me metoda proaktive në bashkëpunim me prokurorinë e Korçës për një rast të kanosjes në rrjetet sociale për dhënje pasurie, kanë finalizuar operacionin policor të koduar Accounts. Gjatë këtij operacioni u kap dhe ndalua shtetasi në kërkim Adrian Kroj, 44 vjeç, banues në Korçë, për të cilin gjykata e Korçës ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale shtrëngimi me anë të kanosjes ose dhunës për dhënje pasurie. Nga hetime dyshohet se ky shtetas në muajin mars në bashkëpunim me shtetasin Kreshnik Aliaj, i arrestuar në muajin qershor, ka kanosur për jetën një 37 vjeçar dhe familjarët e tij për t'i dhënë shumë parash nga 2000 deri në 6000 euro. Policia nuk ka bërë me dije pothuajse asgjë për personin e kërcënuar nga dy të arrestuar tashmë. Materialet procedurale ndaj dy të dyshuarve për të njëjtën vepër penale i kanë kaluar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Korçë për veprimet më tejshme.